Harroni tenxheret me presion, harroni furrat, harroni tavat, mjafton të keni double penin në shtëpi dhe e bëni vetëm me një të shtypur të butonit. Dhe fantastike. Dhe vetëm me një të shtypur të telefonit, mos ta harrojmë, sepse në këto momente ne si gjithmonë rezervojmë një super ofertë për këtë minutazh dhe e tillë është oferta e double penit. Për të gjithë fansat që nuk kanë arritur ta përfitojnë deri më sot, keni bërë shumë mirë që keni pritur sepse sot nuk vjen më me çmimin 5990 lekë, por vjen me ofertë për vetëm 4900 90 lek. Tani mënyrën se si ju i përfitoni këto oferta e dini, por unë që se si po e përsëris. Në pjesën e poshtme gjendet gjithmonë i afishuar dhe numrioni telefonit 04-431-4362 dhe vetëm me një telefonat ky tigan plot 34 cm 100% në mërmer që pik në të dy anët do të vinë në shtëpinë tuaj me paketimin original ziceran.